Ja ka miratuar vendimin për zgjatjen edhe për një vit të mandatit të ushtarëve të KFOR-it të cilët shërbejnë në kuadër të këtij misioni në Kosovë, njoftimi u dha nga Ministria Federale e Mbrojtjes së Gjermanisë, në cilën thuhet se ky vendim vjen pas ngjarjeve dhe tensioneve mes Kosovës dhe Serbisë. Sipas tyre janë rreth 110 ushtarë të një kompanie operative gjermane që do të vendosen në teren për një vit në të ashtu quajturën Komanda Rajonale Perëndimore. Kompania e synon të zëvendësojë forcat austriake dhe të trajnojë për t'i kontrolluar trazirat. Aktualisht në Kosovë, Gjermania ka në prezencë rreth 290 ushtar gjerman, tani mbetet në dorë Bundestagut të votojë për këtë vendim. Bundeswehri gjerman është prezent në Kosovë që nga 12 qershori vitit 1999. Derisa raport